Përshëndetje miq, sot është një video në lidhje me temën çfarë but re dje në mëngjesin dhe gjatë ditës tuaj apo edhe që po ndjeni. Ajo që ka të bëj ishin 4 planete në një rjesht dhe në këtë rast Mërkuri, Venus, Neptun dhe Britsjapi. Ajo që ju ndoshta keni vënë re ishte që këto planet kanë ndikuar tek ju dhe kishin një kuptim të veçantë për ne, për të cilën është që ju sjell ju se si ju ndjeni dhe se si ju veproni. Ndërkohë është që do të ndjeni emocione ose keni ndjerë emocione të fuqishme që ju bën ju të hutuar nga vinë këto, pra akoma edhe më ekstra, edhe më të tepruar, sa ju çuditeni nga si. Pra kjo është mënyra e veçantë që sjellin këto 4 planete. Ndërkohë të kuptoni që bëhet fjalë që në qoftë se ju ndjeni si ndjeni dhe nuk e kuptoni se nga vinë dhe si vinë, pra bëni pyetje, lidhuni me veten tuaj, lidhuni me zemrën tuaj, lidhuni me udhëzuesit tuaj, lidhuni me zorët tuaj, me trurin e zorëve tuaj, pra me intuitën, me zemrën tuaj, dhe pyesni udhëzuesit tuaj nëse nuk dini se çfarë po ndodh me ju dhe pse, me qëllim që ju të vetdiesoheni për këto, sepse kjo është ajo që kërkon shpirti jon dhe është koha. Pra është koha për të gjithë ju që të lidheni me veten tuaj dhe të mësoni se çfarë ka ndodhur me ju, sepse është koha. Kjo është dhe një mantër që e kam përdorur shpesh në pothuajse në çdo video. Është koha juaj, sepse është, përdore këtë, koha është e imja, sepse është, dhe është me të vërtet koha juaj. Pra mos e lini vete në qoftë se ju vëreni që keni pra ngarkesë emocionale, shqetësime, konfuzione, pra një lloj intensiteti, një lloj që po ndodh ndryshim me ju, po nuk po e kuptoni si. Të kuptoni që ju nuk jeni vetëm, ju jeni të lidhur me shpirtin tuaj. Pra kjo është që do të vëreni nga këto planete për të cilën ndikojnë tek ne. Tani është efekti që japin këto planete, duke qenë se 3 janë Mërkuri 1 dhe Venus 2 ose Afrodita në Shqip dhe Neptun janë në shenjën e Peshqit, ndërsa Saturni është që ka të bëjë me pastrimin tonë në lidhje me karmën. Pra ju e dini karmën, në qoftë se jeni dikush i ri, ka të bëjë kush janë mendimet, pra fjalët tona, mendimet tona, sjelljet tona, varësitë tona, zakonet tona, situata, ngjarjet që ne kemi, që të gjitha këto kanë të bëjnë me karmën. Pra që do të thotë ne si shpirt jemi të mishëlluar, kemi ardhur në këtë tokë. Pra që kur ardhëm, është ditëlindja juaj, pra që erdhëm në këtë tokë, qëllimi që nga e krijesa na ka krijuar është që ne të mësojmë, nga të ndihmohemi, sigurisht bebi ndihmohet nga nëna, pastaj të mësojmë dhe të krijojmë në këtë jetë. Gjithsesi, mënyra se si ne, pra në përgjithësi, sidomos të gjeneratës shekullit 20, ne kemi shumë lëndime dhe mos ju bëj çudi që jeni në këto video, sepse ndërsa gjeneraca e re ka fragmente të atmosferës së bagazheve të vjetra për të cilën jetojmë akoma në këtë realitet, në këtë tokë, për të cilën ndikojnë tek të rinjt dhe ata dhe ndjehen të hutuar, ndjehen sikur nuk i përshtaten energjisë. Ndërkohë jemi dhe ne, që dhe ne kemi hyrë në një epokë të re, pra gjeneraca e viteve 50 kemi hyrë në një epokë të re, dhe është energji tjetër, pra dhe ne ndjejmë dhe në këtë rast, duke qenë se 3 planetet janë në shenjën e Peshqive, Peshqit ju e dini, jo vetëm që udhëhiqen nga Neptun, që do të thotë ne të lidhemi me shpirtin tonë, pra jemi të ftuar që të gjithë,
pra që të lidhemi me veten tonë, me shpirtin tonë dhe mjaftum gishtin dhe pam gishtin këtë të tjerët, pra kritikojmë të tjerët dhe ndërkohë shohim dhe vlerën këtë të tjerët, por do të lidhemi që të gjithë me veten tonë dhe është koha dhe askush nuk detyrohet, por të jeni të sigurt që këto energji vinë tek ne se janë frekuencat e larta që udhëhiqen nga qielli dhe një nga këto është edhe e ardhmja e kompjuterizimit, për të cilën, kur flas kompjuterizimi, është në të gjitha drejtimet, në të gjitha aspektet e jetës, për të cilën ne, si që njerëzore, ka filluar të na letësoj, pra të na letësoj, jo më bëj, por edhe të lidhemi me veten tonë, në brëndësi me veten tonë, dhe të lidhemi me njëri tjetrin, pa dalim se si ne jemi. Pra pa dalim si i tuet ajo qytetar të botës, dhe ne tashmë kjo do të bëhet, sigurisht është një vizion lartë pamës, apo sapi. Gjithsesi, çfarë efekti ka pra këto 3 planete, të kuptoni që ne jemi në vitin 2025, për të cilën u udhëhiqet nga Marsi dhe do të thotë që nga të gjithë qenjet njerëzore kërkojmë që ne të veprojmë dhe do të veprojmë me kohën, me rrjedhën e ndryshimeve kozmike që po ndodhin në planetin tonë në këtë shekull të ri dhe është shekulli i evolucionit digital që të gjithë e dini, pra çdo gjë keni filluar të shihni në punën tuaj apo kudo, me fëmijët tuaj kanë filluar të mësojnë nëpërmjet kompjuterit tjerë, pra çdo gjë, dhe kjo është që është një lloj rritje e ndërgjegjësimit tonë dhe është një ndërgjegjësim i lartë. Pyetje se si ne do të ndjekim ndërgjegjësimin me mendimet e botës së materjes, pra me atë që të përfitojmë, apo me inteligjencën e lartë në ndihmën e ëngjëve, mjeshtave, kryeëngjëve, kjo varet nga çdo individ dhe nga ajo çfarë ju ndjeni në zemrën tuaj. Kush është ai personi tjetër brenda në zemrën tuaj? Pra në shpirtin tuaj, dhe kur them zemra, sepse zemra është astrale, zemra është iri që kemi ne që të gjithë, kur kemi ardhur në këtë tokë, pra misioni dhe drejtimi dhe është ditëlindja juaj. Unë nuk do të hyj në detaje, por do të them që çfarë vutre është që ju ndoshta ndjeni sepse jemi të lidhur me realitetin, ndoshta ndjeni vështirësi në qëndrimin tuaj për atë se çfarë ju doni të vazhdoni në drejtim të jetës tuaj. Pra kjo është që ndjet që nuk jemi pra një vështirësi në qëndrimin e duhur. Dhe si, kush janë këto që ju mund të keni vënë re, ose do të vazhdoni të vini re, sepse ne kaluam dhe hënën e plot për të cilën ishte në shenjën e peshores dhe bëhet fjalë për marrëdhëniet. Vazhdojmë akoma marrëdhëniet tona dhe mos ju vi çudi që ndjeni emocione, pra do t'i vazhdojnë në vazhdim, dhe në këtë rast ndoshta ju ndjeni, pra që ndjeni ndoshta jeni që ëndrroni akoma, pra dhe nuk po lidheni me realitetin. Pra jeni vazhdoni me ëndrrimet, ndërkohë që ne jetojmë në këtë tokë dhe duhet të filloni të veproni. Çfarë do të bëni? Pra dhe ëndrroni se me ëndra që sigurisht që të imagjinoni të ëndrroni është një mrekulli, se ju fuqizoni pa vetë dijen tuaj, pra i ndërgjegjësojeni e bëni energjinë maskullore të mençur, pra në këtë rast mendimet, sjelljet e tjera, por në qoftë se ju ëndrroni dhe nuk filloni, pra nuk lidheni me realitetin, çfarë do të veproni? Pra kjo është që ju ndjeni, pra një lloj pra nuk ndjeni në atë që duhet, pra ka një lëkundje, pra nuk dini se çfarë të bëni. Tjetër është ndoshta kjo vjen nga që për shembull ndjeni të hutuar sepse dyshoni në qëllimet e të tjerëve. Dhe mund të ndodhi, pra në lidhje me marrëdhëniet, ndyshoni, pra nuk jeni të qartë. Mora këtë shembull, mund të jetë një marrëdhënie ndoshta për shembull e zëm, po marr këtë që ke një ngacmim në energjinë me lidhje me ex-partnerin, ndoshta ke një ngacmim në lidhje me partnerin që ke në krah, pra që po jetoni të tjera. Gjithsesi, ju nuk mund të ëndrroni, ju do të veproni, pra do të krijoni, dhe në këtë rast kur nuk jeni të vendosur do të thotë që dyshoni në qëllimet e të tjerëve, qoftë dhe në veten tuaj, sepse në shpirti ku ne gjatë gjithë jetës deri tani që jeni këtu, bën vetë atë që ne na lidh
kemi pas kontakte me lloj-lloj, pavarësisht se disa na largohen. Pra në klas parke pas shok, më të tash, gjatë rritjes, disa largohen, pra këto janë që i bën shpirti vet, janë vet, por gjatë jetës ne kanë qenë mësuesit tanë këta, sepse ne kemi kujtesa, ne kemi ngjarje që kanë ndodhur e të tjera. Gjithsesi, shumica ne nuk i mbaj mend, sidomos pjesa që flen gjumë, ndërsa ju jeni të lidhur me shpirtin dhe tani çfarë ndodh, ju mund t'i ndjeni këto. Ose edhe në qoftë se jeni në moment pra që po ndjeni këtë, sepse gjithmonë është shekulli për të cilën kërkohet pra që ne të lidhemi me veten tonë. Është koha dhe për ju që të gjithë, sepse është koha, doni apo nuk doni, këto gjëra do të ndjen, vetëm se nuk ju preket liria, jeni ju që dorëzojni shpirtin tuaj për atë çfarë shpirti juaj kërkon të bëj. Pra jeni ju, dhe në këtë rast unë ju thash, kjo ju sjell që ju nëse ndjeni si ndjeni të bëni lutjet tuaja me atë çfarë ju jeni të lidhur, ku ju besoni, me kë janë udhëzuesit tuaj të brendshëm. Tjetër është prandaj për këtë, nëse ndjeni pra që është një lloj dyshimi me qëllimet e njerëzve të tjerë, apo dhe me veten tuaj, ju të pyesni intuitën, zemrën, se është neutrale dhe ju jep përgjigjen e duhur. Ndoshta e kuptoni që dikush ka kaluar kufin tuaj, ose dhe ju shfrytëzojnë ju. Pra gjithsesi përfitojnë nga ju. Në këtë rast, ju sigurisht nëse jeni në këto marrëdhënie, ju kërkohet që me të vërtetë vini kufin, apo edhe të shkëputeni për ato marrëdhënie për të cilat janë toksike dhe nuk ju kanë frymëzuar gjatë gjithë kohës tuaj. Askush nuk ju detyron, por këto janë ato që ju ndoshta i ndjeni. Tjetër, këto planete, pra që janë në shenjën e peshqeve, është ju sjellin emocione. Dhe këto emocione sigurisht që ju i ndjeni, sepse Mërkuri në vetvete është që kërkon si jeni duke komunikuar dhe si jeni duke u sjell. Një gjë duhet të dini, nëse ju doni që të tjerët të sillen mirë me ju, dhe ju duhet të silleni mirë me të tjerët. Ose tjetra, nëse ju doni që të krijoni një marrëdhënie, pra si ju e doni, atëre në fillim pyet e veten atë që ti kërkon. A je dhe ti duke dhënë tjetrit mirësi? Dhe kur ju jepni mirësi, çfarë prisni? Sigurisht mirësi. Kur ju jepni dashuri, çfarë prisni? Sigurisht dashuri. Pra çfarë do të thotë? Energjia të rreqë energjinë. Nëse ju ndjeni të lënduar, sigurisht që ju jeni të lënduar, atëre hyni në veten tuaj. Por nëse ju ndjeni në veten tuaj, ju nuk ju bën përshtypje se çfarë të tjerët thonë, nuk ju bën përshtypje se çfarë pra kushdo që të jetë, por ju hyni në zemrën e tyre, sepse përfshiheni në zemrën e tyre, sepse ju e ndjeni që ata janë të lënduar ashtu sikur se ishim dhe ne. Dhe në këtë moment, ju, një pjesë që nuk e keni arritur këto gjëra, ju do të ndjeni të hutuar. Dhe pse do të ndjeni të hutuar? Sepse ju vinë emocione, ju ndjeshit mirë dhe ju vinë emocione që nga ju vinë si ju vinë, dhe kjo është të mësoni që një pjesë e këtyre nuk janë të tuajat, janë të tjerëve. Dhe në këtë rast mos rezistoni, çfarëdo lloj që ju ndjeni si e ndjeni, dhe të jeni të sigurt që lotët janë shërim. Pra ndjeni emocionet. Thash dhe njerë, çfarëdo që të jeni, ndjeni ashtu si ndjeni, dhe të kuptoni që tjetër është që ju ndoshta në këtë moment mund t'ju sjelli, pra jeni në momentin e tanishëm, mund të ngatrohet ajo që ju ndjeni tani me gjërat që ju vinë nga e kaluara, dhe në këtë rast mund të jenë traumat tuaj të skaluarës nga fëmijëri e në vazhdim të eksperiencës së jetës tuaj, me çfarëdo lloj që keni kaluar në jetën tuaj, pra mund të jenë traumat për të cilën për një pjesë të gjeneracës time janë trauma që janë shumë të fiksuara, të ngulitura, sepse ashtu i dini, pra
sidomos nga bagazhet e vjetra, nga besimet e të tjera, kultura, ndërsa për të rinj ndjen të hutuar sepse ata nuk i përgjigjen kohës, nuk i përgjigjet energjia e tyre shkryq kaput ndryshe nga energjia jonë. Dhe ju e dini, fëmijët tuaj me ju ose ju me prindrit tanë, gjithsesi gjeneraca nga gjeneraca ka zhvillim, pra ne jemi që njerëzore që në këtë moment kemi arritur në një inteligjencë të lartë. Vetëm pyetja është si po e përdorim këtë inteligjencë, pra për akoma duke u shyer mendjen, pra nga ana materiale, pra me mendimet e materjes, duke vazhduar të krijojmë botën kapitaliste, apo të ndjejmë, pra të lidhemi me zemrën tonë të hapur, dhe në këtë rast të ndihmojmë frekuencat e larta nxitse që janë ëngjëjt, kryeëngjëjt mjeshta, sepse që të gjithë rrisni shpirti juaj lart, vetja juaj lart, të gjitha frekuencat e larta, ju unë që kemi ardhur në tokë dhe që ndjehemi tani, pra që jemi rikthyer në tokë, në vendlindjen tonë, se këtu është jeta, kjo do të bëjë që ju që ndjeni këto, pra këto planete që ndjeni, do të thotë që ju do të mos rezistoni, pra në këtë rast bëhet fjalë që do t'i ndjeni këto gjëra dhe kjo është të kuptoni që do të dalin, pra mos ju vi çudi që do të dalin, sepse ne jemi edhe në kohën që në këtë vit, nyja deri në Covid-26 është nyja veriore e cila po do të ngjitemi ne. Pra do të ngjitemi, sepse që të gjithë e rritemi në shenjën e peshqit, dhe peshqit do vetëm që udhiqen nga planeti Neptun, dhe Neptun është që na lidh me shpirtin ton, pra ky është qëllimi, do të na lidhë me shpirtin ton, por edhe është Venus edhe Mërkuri në këtë moment janë në shenjën e peshqit, dhe në këtë rast ju i ndjeni pra këto lloj emocione, dhe kjo bëhet që ne do të jemi që jo vetëm që do të largohemi nga çdo lloj sekreti që ne kemi, nga çdo lloj energjie, jo vetëm e të tjerët që pra që nuk na ndihmon, janë të bllokuara, që shqetësohemi, pengesa, frikë të tjera, ne me të tjerët, por dhe ne me veten tonë, dhe kjo sidomos sekrete, që të gjithë ne kemi sekrete, varësi që i kemi vetë ne, që i kemi të krijuara, ne do të lirohemi me qëllim që ne të arrijmë në atë. Peshqit janë të ndjeshëm, peshqit janë romantik, peshqit janë mistik, peshqit janë me një intuit për të krijuar, pra ëndrrojnë, por shpesh nga energjitë e ulta ata rrinë me ëndra dhe shpesh të tjerët me ndjeshmërinë e tyre përfitojnë, dhe këto janë që ju do t'i ndjeni tani, sepse kanë një ndikim. Ndërkohë, Saturni ishte për karmën dhe ju do të lirojni nga karma e vjetër, për të cilën ka akoma fragmente ose energji, pra lidhje energjetike me atë që ju keni me veten tuaj apo me të tjerët, për të cilën ju sjellin pasiguri, konfuzion e tjera. Gjithsesi ju e ndjeni tjetër, ju e ndjeni që ju doni. Ju mundet të drejtoni fëmijët tuaj, ju mundet të drejtoni partnerin tuaj, ju mund të drejtoni dhe antarët tuaj të familjes e tjerë, por që të gjithë ne nuk e bëjmë këtë. Pse nuk e bëjmë? Se ne nuk i prekim lirinë të tjerëve. Por ne ose një pjesë nga ju, edhe në qoftë se nuk jeni duke pra ndikuar të tjetrin, ndoshta ju nuk e dini se si ju të silleni me ata, pra nuk dini se si të veproni, se si t'i drejtoni. Gjithsesi që të gjithë jeni në ndihmë, pra ju ndihmojeni, ju nuk jeni vetëm, kur nuk keni qenë vetëm, dhe këto gjëra është do t'i kuptoni avash, sepse ju do të dini të vini kufij, pra kufij, por në fillim gjithçka që kërkohet, çfarëdo lloj emocioni që ju vjen, ju jeni ju duke i planuar, duke e njohur me vërtetësi, ashtu si ju vjen shpirti do të vërtetën, dhe vetëm të vërtetën është e thjeshtë. Të vërtetën e asaj që ka kaluar, nuk keni pse keni frikë, me veten tuaj, ju jeni me veten tuaj, ju i keni kohë vetes tuaj, këtë kërkon shpirti për të gjithë ne, që të arrijmë në veten tonë, ashtu si krijesa na ka krijuar, dhe në këtë rast ju hapni zemrën, dhe kur ju hapni zemrën dhe pyesni zemrën, zemra ju drejton. Pra zemra është e lidhur, zemra është astrale, zemra është energjia, universi e drejton energjinë, dhe ne jemi, duam apo nuk duam, ne do të shkojmë në rrjedhë
jetën e energjisë, ose do të vuaj, ose do të ecim përpara, ashtu si ka ecur gjeneraca me gjeneratë, edhe pse ka pas pengesa përsëri, ka pasur zhvillime edhe të jeni gjithmonë nga krizat, ne mësojmë, në qoftë se ne nuk do t'i ndjejmë dhimbjet, si do të arrijmë në veten tonë, ne do të ndjejmë dhimbjet me qëllim që ne të lirohemi. Vetëm kjo na shëron. Dhe të kujtoni një gjë, që shërimi i shpirtit është një proces i vazhdueshëm. Pra çfarë do lloj që të ndjeni, si të ndjeni, është proces i vazhdueshëm. Çdo ditë që vini, ju do të lidheni, do t'i jepni kohë vetes me qëllim që të pyesni veten si ishte dita e jetës. Kënaquni për atë që kaluat, për atë që keni, dhe jini të hapur, dhe kjo është energjia, dhe kur mos dyshoni, por këto gjëra do të arrihen vetëm atëre kur ju të jeni të pastër në kuptimin e asaj që keni hapur zemrën tuaj. Është një dashuri pa kushte, është një dëmshuri, është një mrekulli e asaj që beson në veten tuaj. Dhe këtë do krijesa kur ne të jemi në dy këmbët tona, pra Zoti, universi, në dy këmbët tona, askush nuk ju pengon ju për të vazhduar atë që ju dëshironi. Gjithsesi, se që të gjithë e jeni unik, që të gjithë e dini se çfarë zemra shpirti juaj kërkon, a është marrëdhënia, a është shëndeti juaj, a është shërimi nga sëmundja, është çfarë ju doni, karriera juaj, puna juaj, çfarë ju dëshironi, se që të gjitha, se që të gjithë jeni unik, por gjithsesi ju ndihmojeni. Tjetër ndoshta ju ndjeni që keni ekstra, pra ndjeshmëri ekstra të emocioneve, dhe sigurisht ju jeni duke komunikuar, pra kudo, dhe ndoshta ju keq kuptojnë, ndoshta ju shqetësojnë, ndoshta ju manipulojnë, ndoshta ndjeni që keni paqartësi, ndoshta mashtrime, dhe ju i kuptoni dhe çfarë bën kjo ju zemron ju, dhe ju sigurisht që doni të largoheni. Pra kjo ndodh. Gjithsesi, ajo që unë ju këshilloj është që mos merrni vendime direkt, sepse me vendimet e direkt për të larguar nga të tjerët e bën mendja juaj, edhe këto nuk janë mendimet tuaja, nuk janë të tuajat, pra ndaj po ndjeni emocionet, pra jini të vëmendshëm, mos merrni vendime të njerë, por gradualisht. Çdo ditë pyete shpirtin për atë që ti të shqetëson dhe që të vjen në moment. Pra lëre ezëm që do të shkëputesh nga dikush, pra nga kontakti juaj, me dikë. Atëre lëre gradualisht, mos e merr vendimin të përnjëhershëm, dhe duke lënë gradualisht do të marrësh një vendim të rëndësishëm. Pra për atë se a do të largohesh direkt, mund të jetë eksi juaj, mund të jetë prindi juaj, mund të jetë varet, ju lutem, unë po marr një diçka që se në këtë jetë ka dhe njerëz toksik që do të thotë që janë të shkëputur, nuk të pranon ty si je. Ti nuk e ngacmon tjetrin se ti po bën një punë vetë, nuk e prek lirinë e tjerë sepse ti e di, po në qoftë se ata nuk të pranojnë ty si je, atëherë për çfarë të duhet, më qoftë dhe në marrëdhënie romantike, por edhe në veten tuaj. Tjetër është në qoftë se në këtë ditë ju ndjeni të shqetësuar me depresion, apo frik, apo çfarëdo lloj që ju keni, të jeni ose tjetër që është dhe kryesorja që ju mund të ndjeni dhe të vetmuar, kujdese, kjo është të kuptoni që ju keni akoma lidhje energjetike me dikë. Ajo mund të jetë edhe lidhja, ajo çfarë ju keni krijuar sekretet tuaj gjatë jetës tuaj që i keni mbajtur sekrete, për atë që mund të ketë ndodhur me ju, abuzim ose keq trajtim, ose në tetash dhe nuk e keni, por mund të jetë edhe tjetra që, pra jo vetëm nga të tjerët, jo vetëm nga vetja juaj, por dhe nga të tjerët. Gjithsesi ju ndihmojeni, ju nuk keni pse rezistoni dhe pranoni që ajo që po ndodh me ju është me një qëllim dhe është për të mirën tuaj. Gjithmonë është për të mirën tuaj. Duke patur besim që ju ndihmojeni, ju me të vërtetë ndihmojeni. Dhe kjo është, sepse kur ju nuk keni besim, kur ju jeni të paqartë, kur jeni konfuzion, pasiguri, vetmuar e tjera, ju nuk keni besim. Dhe kjo është që ju e shtyni, pra si thua, i rrisni akoma më shumë
emocionet tuaja. Gjithsesi, gjithçka është që ju të thrisni shpirtin tuaj, veten tuaj, dhuratën që e keni në shpirt, është kjo zemër që na mban 24 orë dhe na ushqen këtë trup të mrekullueshëm, kjo zemër që kur të ngriheni në mëngjes të thoni faleminderit univers që jetoj, sepse askush nuk e di se sa do të jetojmë. Gjithsesi, kjo është që ju bën ju që të zgjidhni veten tuaj dhe të krijoni lumturinë tuaj, që do të thotë nuk ka të bëjë me egoizmin, jo me atë që thoshin të tjerët, mos e bëj këtë se është mirë kjo që të bësh. Pra ti përgjigjesh rregullave të mirësjelljes së të tjerëve kur zemra jote ishte ndryshe. Prandaj, lidhuni me zemrën tuaj, lidhuni me dhuratën tuaj, se e keni zemra, është kjo që ju keni lindur, keni ardhur në këtë mrekulli me mision dhe me drejtim, dhe sa më shumë të lidheni me veten tuaj, aq më shumë ju do të bëheni mrekullia e vetes tuaj, dashuria e vetes tuaj, dhe kur ju doni veten, ju krijoni lumturi përreth jush dhe më gjerë. Dhe tjetër, shpirtrat binjak. Shpirtrat binjak, po ashtu, është një bekim, është një mrekulli që të gjithë ne jemi shpirtëror, pavarësisht se jeta në mënyrë të pavetëdijshme për rolin që ishte, për aq sa ishte ndërgjegjësimi jonë si qenie njerëzore. Gjithsesi, është që ju do të ndjeni që planeti Venus, i cili është pol në peshq, na ndihmon dhe më shumë për të krijuar harmoni, balans me marrëdhëniet, jo vetëm me marrëdhëniet, por edhe me shpirtin ton binjak. Dhe mos ju bëj çudi që edhe ju që jeni, pra keni krijuar një lidhje midis dy energjive, pra energjisë maskullore dhe energjisë femërore, pra jeni lidhur, jeni pra herë të rriqeni, herë shtyheni, ndjeni emocionalisht, dhe është një proces i mrekullueshëm, kush e vazhdon që kërkon me të vërtetësi në veten, të lidhesh me veten tënd, kush je ti në të vërtetë, kush është ai shpirti tjetër në brendësinë tuaj, dhe në këtë moment ju do të ndjeni që ju jeni duke ndërruar jetën, se si do e doni që ta keni me veten tuaj, pra të ardhmen. Tjetër është pra një pjesë nga ju e ndjeni këtë, se çfarë dëshironi të vazhdoni në të ardhmen, dhe sigurisht ju ndihmojeni, ju nuk jeni vetëm, dhe sa më lart jetë intuita juaj, aq më shumë ju jeni të lidhur me frekuencat e larta, me shpirt ose shpirti juaj i lartë, vetja juaj e lartë, dhe ju e kuptoni këtë, dhe ju keni këto lidhje të mrekullueshme, dhe ju ndihmojeni, sidomos kur rrini në drejtimin e ëndrrës së vërtetë, të një linje me atë çfarë shpirti juaj kërkon, dhe e ndiqni këtë. Pra jo me inteligjencë nga ana e materjes, sepse edhe nëse e keni këtë inteligjencë, do të ndiqni rrugë tjetër, po ja u them, ju përsëri do të rrëzojni. Pse? Sepse rrjedha e universit është duke ecur në drejtimin që ne që të gjithë si qenie njerëzore të arrijmë me një zemër të hapur, për të cilën do të krijohet qenia njerëzore e larmishme, ku besimi jon është mençuria, është urtësia, është paqja e brendshme, është lidhja me botën tonë të gjallë shpirtërore, dhe kjo do ndodhi me ju. Dhe ndoshta kjo është mrekullia që ju të ndiqni rrugën për të ndihmuar, për të hyrë në zemrën e të tjerëve. Tjetër është që një pjesë nga ju, ndoshta jeni duke me të dy energjitë, as shpirti, as mendja, pra as zemra juaj, as mendja juaj, të dy energjitë, femërorja që është në brendësi dhe maskulloria mendja juaj, ndoshta në këtë moment ju dyshoni pra në lidhje me vendimin që ju doni të merrni, dhe kjo pra nuk merrni vendim për arsye sepse është ajo që njëri nga ju pra ka dyshim, dhe kjo është që ju nuk arrini që të merrni një vendim për atë se çfarë ju doni të bëni në të ardhmen. Pra mund të jenë këto bisedime midis mendjes dhe zemrës tuaj në lidhje me një vendim në marrëdhënie apo në punën tuaj, në çdo aspekt të jetës, pra që të gjithë jeni unik dhe që të gjithë e dini se çfarë vendimi. Le të themi tani që ndoshta ju jeni në konfuzion që të merrni një vendim në lidhje me marrëdhënien tuaj, pra nuk jeni të qartë nëse është marrëdhënia juaj për ju apo jo, qoftë dhe me veten tuaj, jo vetëm me romantikun, por ndoshta edhe me veten tuaj, me zemrën tuaj, sepse në këtë trup ne kemi
dy shpirtra. Pra kujdes që pra ju me të tjerët, po ju dhe ju me veten tuaj. Dhe në këtë rast është ndoshta ju paraqitet frika se mos humni marrëdhënien, frika e braktisjes, frika se nuk mund të rrini vetëm e të tjera, pra pengesa të kësaj natyre. Gjithsesi, në qoftë se çfarë ndodh me ju, shënim, kujdes, që ku nuk I keni këto, ju arratiseni dhe si ndoshta merreni me punë shumë, kudo me punën tuaj jashtë apo në shtëpi apo me sport apo me kontakte me njerëz të tjerë ose me varësitë tuaja të tjera. Gjithsesi edhe këto gjëra do të ndizen. Pra nuk do të rrini, do të merrni, është koha, doni apo doni, ju që jeni këtu unë vësqes sepse është për bukurinë e jetës tuaj. E di që nuk është e lehtë, por është e mrekullueshme sepse frika është iluzion. Thjesht ju të bëni atë se është për të mirën tuaj dhe ju ndihmoheni. Dhe kjo është mrekulli, ja po ja u them, frika është iluzion. Vërkufi, fillo, dhe ajo që do të ndodhi është për të mirën tuaj, sepse ne që të gjithë do të ndihmohemi për të ecur në rrjedhën e ndryshimeve të zhvillimeve kozmike, frekuencë, pra një mendje të mençur dhe një shpirt të hapur me një zemër të hapur. Gjithsesi, kujdes një pjesë nga ju se çfarë bëni, duke qenë se shpirti ju ngacmon ose mendja juaj, ju merrni një vendim, pra mashtroni personin, mund të jetë zemra juaj, mund të mashtroni zemrën tuaj që ai thua, ok, e dua Dianën, ose je në një marrëdhënie, ok, e dua personin, pra e bën në mënyrë në kohë që nuk është e tillë. Pra kujdes, sepse mund të ndodhi që jo që vetëm do të arrini, pra nëse I thoni tjetrit që ok, të dua kur nuk është e tillë. Kujdes me këtë me person, pra mos bëni mashtrime, sepse rezultati do të vi më mbrapa, që mos u vi çudi që do të zemroheni, që ndjeni pra një lloj distancimi ose neglizhencë e të tjera të kësaj natyre indiferent, apo edhe me veten tuaj një lloj delikatese, një lloj pra që nuk keni qartësi në lidhje qoftë edhe me flakën tuaj, se flaka juaj është ju që do të lidheni me veten tuaj. Jo të gjithë mund të lidhen me flakën dhe mund të vdesin me flakën, por një ditë do të bashkoheni, po ose jo në qoftë se do të lidheni me shpirtin tuaj, me veten tuaj, me sekretet tuaj, me çdo gjë që kemi krijuar ne vetë. Kjo është flaka dhe që të gjithë e kemi, por jo të gjithë mund të arrijmë, se mund të ndani zemrën tuaj me atë partnerin tuaj. Megjithatë nuk ka asgjë, ju mund të bashkoheni me flakën tuaj, është e drejta juaj, edhe pa e humbur partnerin në krah. Nëse ai është që ju ndihmon ju frymëzon ju, është me atë që ju ndjeni në zemrën tuaj. Pra kjo është, mos mashtroni. Gjithsesi, çfarëdo lloj që ju të ndjeni në këtë kohë, ju do t'i ndjeni se jo vetëm që janë këto 4 planetet, por ne do të vazhdojmë se jemi në vitin 2025, për të cilën kërkohet që ne do të marrim vendim të rëndësishëm për atë që shpirti jon, pra lidhja atë që zemra jon ka një mision dhe një drejtim për të vazhduar jetën që të ecim në rrjedhën e bukurisë së ndryshimeve kozmike, sepse universi ndryshon çdo moment, punon me tani, pra çfarë iku, ne nuk se shkatruam të kaluarën dhe thjesht atë e transformuam në energji, nga energji të ulta në energji të larta, pra e kaluara është atje, dhe ne vazhdojmë tani, atë që bëjmë sot do të na çojë në të ardhmen, dhe kjo është e kaluara, e tanishmja dhe ardhmja janë tani, dhe kjo kështu punon universi. Pra ne të rreqim atë që ne jemi tani. Nëse ju do të jeni të lënduar dhe ndjeni lëndim, do të thotë që ju keni akoma për të lidhur dhe të liroheni nga energjit, pra lidhjet energjetike që kemi për rreth, që kemi pra nga jeta jone deri më tani, qoftë me fëmirin ton të eshëm, apo gjatë eksperiencës së jetës tonë, dhe ndërkohë ne ndihmohemi dhe me karmën e vjetër të kulturave, të
besimeve tjera që ne I kemi marrë, sepse kështu ka qenë. Pra shpirti është I përjetshëm dhe jeton, dhe e gjitha kjo është për shpirtat binjak për të cilën ndjeni akoma që nuk, pra keni vështirësi, do të thotë që ju jeni akoma jo të qartë në lidhje me realitetin ku jetoni dhe me atë çfarë ju doni, dhe prandaj ju mund të keni vështirësi, dhe për sa kohë ju keni vështirësi, ju ndihmojeni që të lirojeni, ju ndihmojeni, pranojeni këtë, sepse çdo gjë punon për ju kur ju e pranoni. Dhe një gjë të dini, asgjë nuk do të vi si e doni ju, pra si e, por ajo është e programuar nga shpirti juaj. Ju do ta ndjeni këtë bekim në brendësi të zemrës tuaj kur ju jeni gati. Gjithsesi, të gjitha këto gjëra për të përpunuar emocione që ju vinë, sepse është koha, është shekulli 21 që është për rritjen tonë, për hapjen tonë së zemrës, por është edhe çdo gjë vjen gradualisht, lërini kohë, hapësirë vetes, por edhe të punoni me emocione që t'ju ndihmoj të liroheni duke ndjekur muzikë shpirtërore, duke bërë frymëmarrjen, duke u lidhur me natyrën, duke mbajtur ditar të shpresh atë çfarë ndjeve në moment që ndjeve, çfarë ndjeve në meditim, kur doli nga meditimi, ku I ndjeve në çdo pjesë të trupit, çfarë emocionesh të vinë, video që ju frymëzojnë, ndoshta libra, çfarë ju jeni që të gjithë unik, ju e dini, lëvizjen e trupit se ju lironi energjinë, ju lirohet, ju bëni me të vërtetë atë, pra këto janë disa shenja për të cilën ju do t'i ndjeni këto gjëra, por duke vazhduar atë që shpirti ju drejton, jo me duhet bëj këtë, duhet bëj atë, se ju nuk do të arrini të bëni asgjë, por me atë që shpirti juaj ju drejton. Dhe t'jeni të sigurt, pranoni që nuk jeni vetëm, të rrisni ëngjëj, të rrisni emrin Diana, të rrisni çfarë të doni, kryeëngjëj, mjeshtrat, nënën hën, greni sytë në qell, vëreni re në qell në tokë, sepse jemi të lidhur, buzëqeshni, silluni mirë me familjen, duheni veten se jeni flori, dhe gjithçka punon për ju, sepse dhe ju e lejoni të punoj për ju. Faleminderit, deri në video tjetër, mirupafshim.